Rajoni i Korçës, i njohur për traditën e gjatë bujqësore dhe tokat pjellore, po përballet me nevojën për të ruajtur dhe përforcuar përdorimin e farave autoktone, si një mënyrë për të garantuar cilësinë dhe origjinalitetin e prodhimeve bujqësore. Pedagogu i Fakultetit të Bujqësisë në Universitetin Vanoli në Korçë, Adrian Maho, thekson se farat autoktone luajnë një rol të rëndësishëm në ruajtjen e biodiversitetit dhe në uljen e varësisë nga farat e importuara, të cilat shpesh kërkojnë më shumë inpute bujqësore. Duhet të ruajmë resurset gjenetike autoktone të rajonit tonë, janë një rezervë biokulturore e arritur si pasojë e kontributit të dhjetra dhe qindra brezave dhe që normalisht në një moment caktuar mund të humbas. Dhe humbja në këto momente është e pariparueshme. Është një problematikë që kërkon zgjidhje për vetë faktin që këto resurse gjenetike kanë gene mjaft pozitive, të cilat nëse humbasin në një moment caktuar për të realizuar kryqëzime efektive, ne nuk mund t'i kemi. Resurset autoktone janë më të qëndrueshme ndaj ndryshimeve klimatike. Turistët që vinë veçarisht ata tuaj duan produkte nga kultivarë dhe popullata vendese. Dhe në këtë drejtim edhe kjo do të ishte një gjë mjaft pozitive. Për fermerët e zonës, përdorimi i këtyre farave përfaqëson jo vetëm një përfitim ekonomik, por dhe një mënyrë për të ruajtur identitetin bujqësor të rajonit.